bie nga qielli një engjëll I vërtetë, ky lajm është duke bërë përdi në rrjetet sociale. Dhe thot se një engjëll I vërtetë që ngjante një njeriu me krah ka rënë nga qielli I Londrës. Krijesa e cila ka ngjashmëri të shumta me njeriun, por që I duken dhe dy krah, duhet të ketë rënë nga qielli rreth orës 13:50. Krijesa që pa hezitim nga të gjithë ata që e panë dhe e cilësuan si një engjëll, me shpejtësi u mor dhe u largua nga policët e maskuar, të cilët kishin veshur kostume të errta dhe syze të zeza, duke përngjarë kështu me personazhet e filmit Men in Black. Kjo ka ndodhur përpara pak ditësh, përpara se NASA të bëj me dije se kishte zbuluar një planet të ngjashëm me Tokën. A thua kemi të bëj me alien? Apo ndoshta e gjithë kjo është një shaka pa kripe dikujt? Sido që të jetë, ky është një lajm paksa I frikshëm, apo jo?